Ti ke thonë që e përkro komunitetin e Edonit. E përkrohi. E përkrohi. Po. Unë për shembull nuk kam informacion për komunitetin e Edonit, unë përkroj veç Edonin si kallop, e thonë prej mishit. Po nuk mund të mësh të thonë e përkrohi Edonin vetëm. Unë thua kam thonë vëlla, si të Edonit. Komunitetin e Edonit, nuk është komuniteti i Edonit. Edoni i përket LGBT. Po, e përkroj që ato ti. Unë e përkroj LGBT. E përkroj. Po, ok, shumë mirë. Ai din parrulla që dalin ata në parol. Stres, ke një shok gay? Jo, asnjë, ha? Unë jam dalë dhe dal. A gjen vetëm mirë në parullat ku thotë God is gay? Jo, God is not gay. God is a woman. God is a woman. Atë po, ata kanë ndryshe. Jo, në gjë këto, po ata kanë parulla ndryshe. Çto parulla ekzistoi? Para 2 muajsh në Tiranë. Jo shifës kam çashof. Okay. Prandaj ta bëna pyetjen, a beson Zot? Po. Dhe po. Atë nëse ti për shembull merr pjesë dhe i përkro, unë kam thonë këtu e kam deklaruar 2 herë. O kam thon? Getu Aradiun prezent. Kam edhe këtë që i kam thonë. Çfarë ke thonë? Une, a është ajo pjesa për koncert? Po, për koncert. I kam thonë, mi herë me shakaj, kam thonë, nuk thej do të përgjigje. Koncertin të atë me morë pjesë. E kam thonë, e kam thonë që ty si e donë, përkroj për djalin që të kom njoftë këto, mos më dhe me gabu si, si njëri, prej të thoni, ti për muje njëri mirë. Që është shumë e drejtë. Po, që është shumë e drejtë. Por, komunitetin të atë nuk muj, kam thonë. Sepse, unë jesi prej paradës fundit tyne. O, unë e kam mendimet pak më ndryshme këtu. Mirë, mirë, okay, de. Ora nuk po gjykoj mendimet e tua, ti nuk mendimin tënd. Unë thash që e kam pak mendimin ndryshëm. Po, unë nuk muj me përkras, sepse unë jam një besnjë familje besimtarësh i përudhim i Zotit. Po. Edhe kur e shoh një parull God is gay, unë s'kam, unë shokohem. Ato ajo është thënie. Jo thënie, është në karikaturat e tyne. Po. Sysh. Unë falni. Ma falni. O çre, është ajo i bën që nëse ti po lyp me me përkra ato, po, a i një fafur me për të ofendon ty. Ty. Po ka dalë vë shpak. Ka dalë vë shpak më të foli me radhë, me ti a ki respekt. Ngëm. Po si ka bërtas më resmu foli, kështu e kom foli me smanat. Po vërtet, jo, ngëm. Po si ka bërtas, ka flas. E për punën e paru. Që zdo me më një qështu me qëtë tonë, shkon në gushin. God is gay. Po. Mos më faqë është kjut na. Jo më shko atje, që zdo me më një, së ka kjut na heqë. Po që zdo me më një tonin tem, vazhdo. Kërkushu ka shka të që po si ka bërtas, kështu e kam të folër e në në, së më ndërshon do. Hajde, vazhdojmë të ashtë që po thëmë. Po, u zdi me folë qëtë. Po me ndoj, moj me kom gabim, po thjesht me ndim. Po. Që nëse për shembull ta zonë najna musliman, po, që jemi edhe në këtë rast, e shohim një lloj parulle të tillë. Të tillë. Unë të përkrahi, po të qaj e parull, po më qëtë mu keq. Po shush jo. A dhe në mu fejnë tam, njës të mi, apo kuftën. E respektoj me ndimit, a ti e mendoj. Në regullosh, nuk kena kondoj. Prandaj ta bu pyti nga bresën. Vish po mendoj, a kuftën, kështë që edhe në parull, ha? Ti moja për veti, po kujdes me parull. Kur është pak? Po, kujdes pak me. Ha? Mundën me pas një kujdes. Edhe njërës, sepse kjo është muhabeti esencialja, që këtu fillon për mu, që këtu fillon gabimi që me i qujtë komunitet. Po. Se po fillove me i qujtë komunitet, i ke nda nga njërës të tjerë. Kështu e thonë, i ke nda nga njërës të tjerë, dhe ata, dhe më thënë, nga që kanë qenë, dhe më thënë, këj komunitet, nga që kanë qenë gjithë jetë në vetë të shtypur, i ka ardhë ora që të ngrejnë pak zërin. Ora kanë qenë shtypur nga para gjykimit. A vetë quhen ata? I ka ardhë ora që të ngrejnë pak zërin. Po, vetë quhen, se shqip një a Kosova nuk i një. Por, dikush që është pak më agresiv të se tjetri, nuk i përkufizon të gjithë komunitetin. Po, ka shumë njerëz agresiv dhe janë bërë agresiv sepse e kanë vujt në kurriz të vetë. Po, po, janë rrap, nuk janë futë në punë për arsyen se kanë qenë të tillë. I të gjithë janë punë. Dhe njerëzit, jo, jo, tashti, ndoshta gjonat kanë ndryshu, ti ke akoma, njerëz që thënë, unë nuk jam dakord me ta. Unë nuk ullam të avolin me atë lloj njeriu. Ke akoma njerëz të tillë. A vet trim ti themin gjëra reale. Nuk ti vesh dur, unë marr alzu në si, kso më vesh ato. Me vërtetë, me vërtetë, unë so kur po. Me një njerëz të tillë. Edhe na kena pa para se me ufu mrena. Unë kam problem. Po unë kam problem. Po unë kam problem. Po unë kam problem. Po them që unë e kuptoj shumë mirë. Po unë rrim ata, po unë kam qenë kam pas një shok. A kam drejt mos me qenë me mendim me ty? A kam drejt? Edhe s'jam.